Zbardhet misteri i vendodhjes së Alqi Blakos, policia deklaroi se ish deputeti socialist nuk është arrestuar, por është vetë dorëzuar gjatë natës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nisi procedurat për zëvendësimin e Alqi Blakos, mandati i deputetit pritet t'i kaloj socialistit Pandeli Majko. Hyn në fuqi indeksimi i pensioneve në masën 3.3%, rritet edhe paga minimale, shpërndahet ndihma 3.000 lek për të moshuarit. Reshjet e shiut dhe stuhit shkaktojnë probleme në disa akse kombëtare në Verilindje. Rrugët mbushen me gurë dhe baltë, dëmtohen edhe urat. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Është ka marr fund misteri mbi vendodhjen e Alqi Blakos, i cili nuk dihej se ku ndodhi deri në orët e vona të mbrëmjes së djeshme. Ish deputeti socialist ndodhet sot në dhomat e paraburgimit të drejtorisë së Tiranës. Prokuroria bëri të ditur se urdhri arrestimit u ekzekutua gjatë natës, ndërsa policia nga ana e saj tha se Blako është dorëzuar vetë. U desh të kaloni 9 orë nga vendimi i gjykatës përpara se deputeti socialist Alqi Blako të përfundonte në polici. S'pak bën me dije se ai ka qenë në mbikëqyrje policore prej datës 30 mars e njëkohësisht është njoftuar edhe organi akuzës për kontroll të shtuar në rast se do të ratisej. Vendodhja e tij mbeti mister deri në orën 3:30 të mëngjesit të kësaj të premteje, kur Blako sipas policisë u paraqit vetë në drejtorinë vendore të Tiranës. Edhe pse gjykata e shkallës së parë antikorrupsion miratoi kërkesën e SPAK për prangosjen e ish sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë Mjedisit, autoritetet ligjzbatuese për një moment pothuajse dështuan. Kjo pasi Blako, edhe pse u raportua se ndodhej në banesën e tij, nuk u gjet nga ana e agjentëve të Birosë Kombëtare të Hetimit. Policia dhe prokuroria mbajtën qëndrime të ndryshme për ndalimin e ish deputetit socialist. SPAK tha se menjëherë pas saktimit të masës arrest me burg nga ana e gjykatës, njoftoi policinë e shtetit për të ekzekutuar vendimin. Por, pavarësisht kësaj, Alqi Blako nuk u arrestua, pasi efektivët nuk arritën të lokalizonin vendodhjen e tij. Ndërsa policia bëri me dije se lajmet për arratisje ishin spekulime dhe se Blako ishte vetë dorëzuar. Ai akuzohet për veprat penale të shpërdorimit të detyrës të kryer në bashkëpunim dhe korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror. Alqi Blako dyshohet se në bashkëpunim me Pëllumba Beshin dhe ish ministrin e Mjedisit Lefter Koka, falsifikuan dokumentet për shpronësimin e tokës ku do të ngrihej impianti i trajtimit të mbetjeve të fierit, duke shkaktuar një dëm financiar prej 16.2 milion lekësh. Ndërsa vetë Blako, duke favorizuar kompaninë Klodian Zotos, mori rushfet rreth 14.9 milion lek. Me këto para, baba i tij bleu një apartament në Tiranë, i cili tashmë është sekuestruar. Arrestimi Alqi Blakos nuk është komentuar nga socialistët sot, por ministri i drejtësisë Ulsi Manja i pyetur për këtë çështje nënvizoi vetëm reformën në drejtësi, duke thënë se prokuroria dhe gjykata duhen lënë që të bëjnë punën e tyre. Ministri i drejtësisë Ulsi Manja refuzoi të jepte një koment për arrestimin e deputetit socialist Alqi Blako. Ai tha se Partia Socialiste është mandatuar për të qeverisur dhe jo për të ndërhyrë në punët e drejtësisë. Sipas Manjës, arrestimet në nivele të larta kanë ardhur si rrjedhë reformës në drejtësi të ndërmarrë nga vetë majoranca. Partia Socialiste, kjo majorancë, ishte kjo arsyeja që ne ndërmorëm një nga reformat më të rëndësishme në këto 30 vite, siç është reforma në sistemin e drejtësisë. Tashmë që drejtësia e re është në veprim, ta lëmë drejtësinë e re të bëjë punën e vet. Çështjet e drejtësisë janë çështjet e drejtësisë, ne jemi mandatuar për të qeverisur. Manja paralajmëroi se edhe zyrtar dhe ish zyrtar të kadastrës së Vlorës shumë shpejt do të vihen para ligjit për abuzime me pronat në Bregdet. Hetimi nuk përzgjedh. Hetimi ka pas përfundimit të hetimit, natyrisht e gjithë gama e zyrtarëve të përfshirë në një rast abuzimin nëse do të konstatohet abuzimi konkret. Nuk është selektiv. Do të jetë e gjithë kategoria e zyrtarëve dhe ish zyrtarëve që le të themi kanë shkelur ligjin në rastin e trajtimit të çështjes pronave në Bregdet. Deklaratat Manja i bëri nga Vlora ku prezantoi ndihmën ligjore falas për personat në nevojë.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndërkohë ka konfirmuar vakancën pas lënjes së mandatit nga Alqi Blako, tashmë i arrestuar. Pandeli Majko si takon në të rikthehet në parlament si deputet i Partisë Socialiste pasi u renditi 19 në zgjedhjet e 25 prillit. Me zyrtarizimin e lënjes së mandatit të deputetit nga Alqi Blako, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nis procedurën për plotësimin e vakancës në grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Kariga e deputetit i kalon Pandeli Majkos, fillimisht ish ministri të diasporos i bëhet me dije nga KQZ, se me largimin Alqi Blako si takon atit të rikthehet në parlament, pasi gëzon numrin më të madh të votës preferenciale e dal nga parlamentaret e 25 prillit të një viti më parë. Nga marrja e shkresës Pandeli Majko ka 10 ditë koti përgjigjet KQZ nëse do ose jo të ribëhet deputet. Mos kthimi përgjigjes brenda afatit të kërkuar për KQZ-n është refuzimi i mandatit të deputetit. Deri më tani ish deputeti socialisteve nuk ka reaguar, madje edhe të mërkurën në përfundim të mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste, zgjodhi të mos flasë. Pasmimi i kodhelit, Pandeli Majko do të jetë i dyti për qarkun e Tiranës që do të fitojë mandatin e deputetit, pasi një tjetër socialist nga lista fituese lë karrigen e deputetit. Në zgjedhjet e përgjithshme të prillit, veterani i Partisë Socialiste u renditi 19. Në atë kohë kryeministri Edi Rama deklaroi se partia i kishte dhënë gjithçka dhe ishte koha që Pandeli Majko t'ia rikthente atë, duke u angazhuar fort që për herë të parë socialistët të merrin mandatin e 19 në Tiranë. I ka dhënë Partia Socialiste gjithçka. Everything. Mandatin e humbur në 25 prill, tani më Pandeli Majko mund ta rifitoj për të 7-ën herë. Në rast të refuzimit të karrigës së deputetit, duke mbajtur vetëm detyrën e antarit të kryesisë së Partisë Socialiste, mandati i kalon dallën dy shëbicit, që detyrë të fundit kishte zëvendës ministre e mbrojtjes. Një plagosje me armë zjarri ndodhi sot në fshatin Kallmet të Lezhës. Besnik Simoni, me detyrë kryetari njësisë administrative të Kallmetit, u qëllua me pistolet ndërsa ishte duke ecur në rrugë. Ai u dërgua me urgjencë drejt spitalit të Lezhës. Si autor të dyshuar, policia shpalli në kërkim Altin Markun. Shkak për plagosjen dyshohet se është bërë një konflikt verbal që administratori Besnik Simoni kishte patur në zyrë me autorin e dyshuar. Në vendin e ngjarjes shkuan menjëherë 10 forca policie të cilat rrethuan zonën me qëllim kapjen e Markut. Më herët në qytetin e Lezhës është dëgjuar dhe një shpërthim i fuqishëm. Ngjarja ndodhi në lagjen Beslidhja, ku një person dyshohet se hodhi në ambientet e jashme të një lokali një sasi lënde plasëse. Nga shpërthimi nuk pati dëme materiale, por vetëm panik tek qytetarët e shumt të zonës. Hetuesit sekuestruan kamerat e sigurisë dhe po punojnë për të identifikuar autorin edhe kapjen e tij. Nureddin Dumani do të qëndrojë në masën e sigurisë arrestit me burg. Vendimi është komunikuar nga gjyqtarja dhe prokurori çështjes në spitalin ku ai po mjekohet, pasi u plagos gjatë tentativës për të bërë një atentat të Talo Çelës. Gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg për Nureddin Dumanin. Mësohet se masa i është komunikuar në spitalin e traumës nga gjyqtarja Flojera Davidi dhe prokurori Ispak Altin Dumani. Nureddin Dumani ra në prangat e uniformave blu mbrëmjen e 29 marsit pasi kishte tentuar të kryente një atentat. Dyshimi i policisë është ai një atentati të dështuar, që Dumani pritej t'i bënte rivalit të tij Talo Çela, i cili i është kundër përgjigjur sulmit duke qëlluar me breshëri Kalashnikovi drejt makinës tip BMW. Pak orë më vonë ai u gjet në një apartament në Fier në shoqërinë të dashurës së tij nga Kosova dhe tre mjekëve që po i mjekonin plagët, të cilët po ashtu përfunduan në prangat e policisë. Nureddin Dumani është një nga njerëzit më të kërkuar në Shqipëri për 4 vrasje në Durrës, në mars dhe në prill të vitit 2020, ku viktima mbetën vëllezrit Viktor dhe Besmir Haxhia, si dhe Dorian Shkoza e Angelo Avdyli. Dyshohet se këto krime Dumani i ka kryer në bashkëpunim me Talo Çelën, aso kohe partner në grabitjen famkeqe të Rinasit. Përplasjet përparat sollën edhe konfliktin mes tyre, i cili agravoi me vrasjen e Bujar Çelës, vëllait të Talo Çelës. Spak e akuzon Dumanin për vrasjen në rrethana të tjera cilësuese ndaj dy ose më shumë personave. Armbajtje pa leje, sigurimi kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje, mashtrim dhe vjedhje të kryer në bashkëpunim.
Në pikat e karburantit në vendin ton u reflektua edhe sot një rënje të çmimit të naftës dhe të gazit. Sipas vendimit të bordit të transparencës, një liter naftë do të tregtohet sot dhe nesër për 231 lek, nga 237 që ishte më parë. Ndërsa çmimi i gazit ka zbritur me vetëm 1 lek, duke shkuar kështu një 115 lek për liter. Nga ana tjetër, 1 liter benzin do të kushtojë 1 lek më shtrenjt, duke u shitur me 212 lek. Tendenca rënë se çmimi të naftës në vend vjen si reflektim edhe i uljes së arit të zi në bursa. Një fuçi naftë sot, më 1 prill, tregtohet më rreth 103 lek nga afro 107 që ishte një ditë më parë, pra në dollar. Me hyrje në fuqi të indeksimit të 3.3%, pensionistët do të marrin deri në 1.000 lekë më shumë në muaj. Këtë të premte nisi edhe shpërndarja e ndihmës prej 3.000 lekësh për disa kategori të moshuarish. Nga kjo e premte, pensionet për të gjitha kategoritë e pensionistëve do të indeksohen me 3.3%, si një nga masat e paketës së rezistencës sociale. Rritja varion nga 400 deri në 1.000 lekë të rinj në muaj, varësisht pensionit të plota të pjesëshëm, pension në qytet apo fshat, pension invaliditeti apo për ndihma të posaçme shtetërore. Po ashtu, për 576.000 familje të konsideruara si më të prekurat nga rritja e çmimit, nga ky 1 prill do të nisë të shpërndahet shuma prej 3.000 lekësh për të përballuar situatën. Kjo mbështetje do të jepet për 3 muaj rresht për pensionistët që marrin më pak se gjysmën e pagës minimale, pensionistët e invaliditetit, pensionistët që jetojnë vetëm, personat me aftësi të kufizuar dhe ato familje që trajtohen me ndihmë ekonomike. Një tjetër mas që hyn në fuqi është rritja e pagës minimale me 2.000 lek, duke shkuar kështu në 32.000 lek në muaj. Gjithashtu nga kjo e premte ndryshon tatimi mbi pagat. Sipas masës që ishte parashikuar të hynte në fuqi 2 muaj më vonë, për paga deri në 40.000 lek do të zerohen taksat. Për paga deri në 50.000 lek do të ketë përgjysmim të taksës, ndërsa ulje të taksës do të ketë edhe për pagat nga 150.000 deri në 200.000 lek të rinj. Reshjet e shiut dhe era e fortë shkaktuan rënje të gurëve në rrugën nacionale që lidh Tiranën me Peshkopin. Situata më e rëndë është krijuar në Bulqiz, ku shoferët u përballen me rrezikun e aksidenteve. Pamjet që shini i përkasin segmentit pranë varrezave të Bulqizës. Edhe pse pjesë e rrugës së Arbrit, sa herë ka reshje shiu, ky aks mbetet një rrezik i madh për drejtuesit e mjeteve. Në të dy anët e tij ka rënje të gurve. Çdo shofer që udhëton drejt Tiranës apo Peshkopis nga kjo rrugë, duhet të lëviz me kujdes për të shmangur aksidentet. Ata thonë se situata është e përsëritur dhe se kompania kontraktuese asnjëherë nuk merr masa për pastrimin. Gjithë zëvërish problem, shifën e shkruani. Shifën e shkruani, firma ndërtuese marri masa presin e gurve. Jo vetëm këtu, po nga këtu e deri në Shkopet. Kërkohet një ndërhyrje. Ku janë? S'ka asnjë këtu. Pak të dishtë në një pëndorë, dy, tre pëndorë. Është firma koncesionare që duhet të marrë masat për pastrimin e këtyre gurve. Kështu ka qenë Bulqiza dhe kështu do mbaroje. Asë lloj investimi, asë lloj gjëje. Gurët në rrugë? Gurët në rrugë, skandal. Në mungesë të ndërhyrjes së autoriteteve, shoferët detyrohen që t'i heqin vetë gurët. Nga reshjet e dendura të shiut, pati probleme në të gjithë rrugën nacionale, nga qafa e Buallit deri në Peshkopi. Ndërkohë në qarkun e Kuksit nga reshjet dhe era e fortë u dëmtua ura e Shtrezës, në aksin ura e Zapotit, Shishtavec. Autoriteti rrugor shqiptar u bëri thirrje drejtuesve të mjeteve që përdorin këtë rrugë, që të reduktojnë shpejtësinë dhe të respektojnë sinjalistikën deri në riparimin e plotë të urës. Gjatë natës edhe në afërsitë e tunelit 4 në rrugën e Arbrit, pati rëshitje inertesh. Gjimnazistë dhe studentë morën sot kartën rinore europiane, e cila njihet edhe në shumë vende të tjera. Kryebashkiaku Veliaj tha se ky dokument është një ndihmë konkrete për të rinjtë. Bashkia e Tiranës nisi shpërndarjen e kartës rinore europiane për gjimnazistët dhe studentët, e cila njihet në 36 vendet e Europës. Kryebashkiaku Veliaj dhe ministri i Rinisë dhe Fëmijëve Bora Muzhaqi në shpërndan kartat e para, të cilat ofrojnë një sër mundësish për të rinjtë shqiptar. Fakti që 2.000 sipërmarrje na janë përgjigjur sot dhe fakti që mbi 75% e studentëve të Tiranës
e ka kartën. Unë e di që shpenzimet nuk mbarojnë. Takoj njerëz që thon prap ka kosto jetesa. Revolucioni që është bërë në Tiranë për kartën e studentit është i pakrahasueshëm me asnjë vend tjetër. Velia i tha se shpërndarja e kartës europiane për të rinjt do të vijojë edhe në qytete të tjera. Kush do t'i japi dëm një gjëje, nuk gjen justifikime pse nuk bëhet. Thjesht do të di çfarë do ta bëjon, megjithëse po e bën askush tjetër. Dhe këtë vendosëm bëjmë Bashkinë e Tiranës dhe falëndimës qeverisë, kryeministrit Bora tani që po ndjek ekskluzivisht rinin, po e bëjmë edhe në bashkitë e tjera. Po ashtu Velia i ftoi të rinjt dhe të reja që të bëhen pjesë e aktiviteteve, të cilat po zhvillohen në Tiranë, në kuadër të kryeqytetit evropian të rinisë. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe mirë takofshim.